ishte ora 4 e mëngjesit të së mërkurës kur dy persona ende të paidentifikuar i vunë një sasi lëndë plasëse automjetit të një efektivi të policisë së Shkodrës. Një shpërthim me lëndë plasëse ka ndodhur mëngjesin e kësaj të mërkurë në lagjën Tepe në periferi të Shkodrës. Lënda plasëse është vendosur në pjesën e pasme të automjetit, i cili ndolloi i parkuar në uborrin e banesës në pronësi të shtetasit Kastrio Celimaj, me detyrë efektivi policisë rrugore pranë drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës. Shpërthimi ishte i fuqishëm, duke bërë që efektivi të njoftonte kolegët, të cilët më njëherë arritën në vendin e ngjarjes. Policia e Shkodrës deklaroi se fatmirësisht janë shënuar vetëm dëme materiale dhe se lënda plasëse ishte vendosur në gomën e pasme të automjetit. Efektivët po vijojnë kontrollet në zonë, ndërsa po kthehen edhe kamerat e sigurisë që mund të çojnë në zbardhjen e ngjarjes. Kastrio Selimaj është efektivi policisë rrugore në Shkodër dhe prej vitesh e ushtronte detyrën në këtë qark.